Saviana, të lutem, duke na i prezantuar kolegun që keni në krah, mund t'i kalojmë dhe mikrofonin, t'i bëjmë dhe disa pyetje, nëse nuk gaboj, është Gert Papali. Patjetër. Po, Gerti. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje Gert. Se deri tani isha në intervistë, por isha pa kufje, s'ju kam dëgju. Po besoj këtë dëgjuar përgjigjet, ndërkohë me sa di je në rolin e Amosit. Po, përgjigjet më kanë pëlqyer shumë. Po, unë jam Psemosi. Psemosi, okay. Emri im ka lindur, emri im ka lindur nga prindrit e mi, Amos bëhemi me fëmijë, Psemos bëhemi me fëmijë edhe ka ngel Psemos. Okay. Ky ishte një moment improvizimi i Amosit. Po, për të shpjegu emrin, por nuk është kështu në shfaqje. Mund të shfaqjes nuk i themi se do në me shqit biletat. Pa tjetër që do shqiten të shumë të atë biletat, besoj se dhe ata që janë duke në ndjekur në këto momente, po frymzohen, po pse jo, dhe disa momente tjera, sepse ishte i veçante, e kishe kapur personajin. O, fendej, dalohet edhe nga floket, besoj, kam qëndru 3 orë në parkëri, me ka ikë truni. Mund të na japësh dhe një moment tjetër nga Amosi për ta kuptuar pak personazhin, se si e ke studiuar, se si e ke sjell? Unë jam Psemos, kam hyrë në shtëpinë e Big Brother që të rrisë nivelin intelektual. Si të them, me sjelljen time, me fisnikërinë time, me edukatën time, t'ju tregoj banorëve dhe gjithë tjerëve se ky vend bëhet. E bukur. Gert, ndërkohë duke u frymzuar dhe duke marrë si spunto dhe shfaqjen e parë që keni realizuar, cilat janë pritshmëritë për Big Brother Shkodra 2? VIP. Them drejten, pritshmëritë për Big Brother Shkodra 2 janë shumë të larta se vjetë, për arsyen sepse edhe Big Brotheri që zhvillohet në Top Channel është shumë me shikueshmëri më të lartë se sa i vjetshmi. Kështu që ka një shikueshmëri shumë të lartë, edhe si pasoj edhe kërkesat për shfaqjen tonë janë shumë të larta. Besoj tani që kemi dalë edhe në Top Channel, në televizion kombëtar, do kemi edhe spektatorë nga qytetet e tjera, nga Tirana, nga Durrësi. Hajde një gjithë, se ka vend boll teatri. Atëre, le ta theksojmë, premiera është të premten dhe do jeni gjatë gjithë marsit? Po, premiera është nesër, në orën 6 pasdite, edhe është në vazhdim, dhe më thënë, nuk ka një datë të caktuar se kur do mbaroj, është e gjitha në dorën e publikut. Sa të kemi në e kërkesa, aq edhe do jepet. Mbaj mend Big Brother Nishi, që është dhënë para disa vite, jo VIP, Big Brother Shkodra, është dhënë 37 net, kështu që sa të ketë kërkesa nga publiku, aq edhe do jepet. Derin verë, këtu jemi një. Të lutem, ja kalojmë mikrofonin Dranës, sepse doja t'i bëja disa pyetje që lidheshin me pikërisht publikun, duke ditur që publiku, ja të presim të vendosi kufjen, Drane, publiku që ndjek shfaqet në teatr, është një publik besnik, është gjithmonë i njëjti, apo mendoni se duke përdorur elementë si që janë këto të showt, Big Brother, mund të ftoni dhe një publik të ri, cili mund të njëhet me teatrin? Publiku i ri mirë se artë, por në Shkodër, sidomos me teatrin e komedis, nuk ka spektator ma besnik e ma të mrekullueshëm në gjithë botën se spektatori shkodran. Edhe me këtë qëllim, ne në fund shfaqjes, ne nuk nxjerrim fitus, por fitusi është publiku i mrekullueshëm shkodran që i mush gjithmonë sallën e teatrit Migjeni. Edhe kjo, si që tha dhe Gerti, është një tregus shumë i malë që një Big Brother Shkodra, para disa vitesh, 37 net publiku ka mush sallën e teatrit Migjeni. Edhe shfaqet gjithmonë në teatrin e komedis janë plot e përplot edhe mbyllen mas disa ditësh mbyllen me salla plot. Ndërko, Big Brotheri është dinamik, flasë për Big Brotherin në Top Channel, që do thotë hynë banor të rinjë, dalin banor, dinamika të reja zhvillohen. Edhe ju do t'jeni në punë e sipër që do thotë, ata që do të shojnë puntatën e parë, do të shojnë të njitë, pra shfaqen e parë, do të shojnë të njitë në shfaqe dhe ditën e fundit, apo do jeni dhe ju dinamik? Duke ndryshuar personajët ndoshta, duke ndryshuar batutat? Jo, në këtë rast, shfaqja do t'jetë e njëjtë për gjitha netët, dinamikat janë mrena kësaj shfaqesh, edhe shfaqen tone kemi me dinamika dhe gjdo episod i shfaqes ka surpriza të veçanta nga njëra tjetra dhe surpriza shumë të bukura dhe të befasishme që për spektatorin do t'jetë shumë interesante.
Nëse më lejon Drane të vazhdojmë bisedën edhe me Savianën për ta ngacmuar pak në lidhje edhe me rolet, sepse padyshim kur shpërndahen rolet, besoj se aktorët kanë një nga momentet më të vështirë, por gjithashtu edhe të bukur, sepse kur të jepet roli, të jepet dinamika e një roli të caktuar, është emocionuese. Nuk e di, e dëgjoj pyetjen e Savianës. Po, ke drejtë. Edhe do ta ngacmosh Savianën për një sekuencë roli të saj, sepse ka realizuar shumë bukur edhe është krejtë e veçantë për i gjitha personazheve tjera. A mund ta themi Savianën këtë moment? Nuk e kam dëgjuar pyetjen, po. Atëre, pyetja është, kur janë shpërndar rolet, besoj se është një momentet më të vështira, më të bukura gjithashtu të aktorit, kur i jepet roli të caktuar. Si ka qenë kjo shpërndarje, nëse ke dëshiruar ndoshta një rol tjetër, apo ke marrë me njerë këtë rol dhe ke bërtëndin? Të them drejten, ishim në një moment shumë kritik, edhe isha të hitë e drejtoria, të zyra e drejtorisa të. Mirë po, në gjithë mund jam kështo tip me imargjarat me shumë sportivitet edhe Shaf Mrani ishte drejtorisha të atrit edhe Arjan Qëliqi. Unë jam këngëtare edhe isha me 2-3 kolegët mi, i tham. Mrani isha të këmu edhe për një moment quva televizorin të Big Brother, se të shima, na jena familiarizu me stacionet e Big Brotherit. Edhe në momentin, pa tjetër. Në momentin që isha të e pa, sa isha këtu i prej live-it, isha të majtë në të rënzin të eme, veç kur pa një qeshën, një qeshën të të marrë. Edhe, i thëmë ty në, jam të meru, i thash, por një kosisht më kolon edhe atë ndjesin të qesh me latë. Në momentin që hapa dyre në drejtoris, më tha regjizorit që ti du të abasht të e Merionen. Që i të thonë, mërë, edhe që më një atë rast, më vodë, dhe thonë që me marë përsi për rolin e Merionet.